Mini sesion shkencor dhe akademi përkujtimore është nderuar veprimtaria e hafës Bajram Aganit, që ishte kryetari i parë i Bashkisë Islame të Kosovës. Me kumtesa të studiuzve të fushave të ndryshme shoqërore dhe fetare, kushtuar veprës së hafës Bajram Aganit, organizuar nga Bashkësia Islame e Kosovës, u kujtua kryetari i parë i këtij institucioni fetar me orientim të rujtjes së identitetit kombëtar. Miftiu Tërnava tha se personaliteti hafës Bajram Aganit është fundamenti i rujtjes së identitetit kombëtar dhe fetar. Organizimi i Bashkisë Islame të Kosovës qenë një mision i vështirë, nga se pushteti Jugoslav nuk mund të harronte dhe të falte as kollaj kontributin e ulemas shqiptare për mbetësin e shqiptarve dhe realizimin e të drejtën të tyre si të gjithë popujt e përparuar. Studiusit vepre në Agani dhe bashkëpunëtorët të ti në rrethana kohë e vlerësojnë fuqishëm. Themelimi i medreses dhe bibliotekës, nisma për përkthimin e literaturën në gjuhën shqipe, dhe njësër ndërmarë e tjera shënojnë epokën e hafës Bajram Aganit, dhe kur kësoj jashtoj me dhe rrethanat e vështira në cilët ai veproj, lirisht mund të themi se hafës Bajram Aganit mbetet personaliteti më emblematik në historinë e re të Kosovës. Në emër të familjes të pranishmit i falenderoj i nipi Ferit Agani. Bashkia Islame e Kosovës edhe një herë, si shumë herë deri më tani, e ka dëshmuar vlerën e saj të lartë, përgjegjësinë e saj të lartë shoqërore, me shënimin e emrave të personaliteteve të nderuara që në periudha të ndryshme kohore kanë japur kontribut. Identiteti kombëtar dhe fetar, si dhe ngritja e institucioneve nuk ishte çështje e lehtë, u tha në këtë sesion shkencor kushtuar jetës dhe veprës së hafës Bajram Aganit.